Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu nefran rahim salavat ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem edeyim. Sot në mëngjes herët kishte ndru jet një hoç aktivist i ditur në shërbim të dijes në Arabin Saudite, Mushrif Eshehri. Mushrif Ibn Muhammed Eshehri. Ky njeri kishte kryer akademin ushtarake, ka punu në forcat ushtarake ajrore të Saudis dhe ka dalë në pension herët dhe gjithë jetën pas pensionit ja ka kushtu shërbimit të dijes. Dhe pas punës së lodhshme në mejdanin e dijes, smuret me kancer, trajtohet brenda këtyre 2-3 viteve dhe sot ja dorëzon amanetin Allahu subhanahu wa taala. Allahu ne madhelusi me emrat e tij të bukura dhe cilësitë e tij të larta që ta shpërblej me xhenetin Firdaus për këtë atë mund angazhim që ja ka lehtësuar hoxhallarëve dhe talebeve kërkimin e dijes dhe mësimin e meseleve të fesë. E familjes Allahu ja fladit zemën me sabër dhe gajret dhe u aretoft këtë mërzi dhe ju paksoft këtë dhimbje, insha Allah ta'ala. Pse deshta të flasë për këtë hoxh, i cili vdiq edhe i ri, 60 vjetë të hijretit, që ndoshta i vjen 58 vjetë për afërsisht kalendareve solare. Ky njeri ka bë 4 projekte shumë të mëdha në jetën e tij, të cilat projekte jo çdo kush mund t'i bën. Projekti i parë ka qenë grumbullimi i gjithë librave të shtypura dhe shndrimi i tyre në libra PDF, PDF. Dhe ka bërë do të thotë një faqe al-bahith al-ilmi studiuesi akademik që ka përfaqësisht 100.000 titujë më shumë. Do thotë është mundu gjithë librat fetar më kryesore t'i afron studiusi dhe t'i ketë para vetes. Dhe pasaj ato i kam bërë një hard disk dhe e shpërndanin atë anën banë që ta ketë njëzit me vete, kur s'ka mundësi për shembull të bartë mija libra me vete, e merë një hard disk me 10 mija, 100 mija libra dhe i ka të gjitha ato në kompjuterin e ti. Pastaj, i përmlodhi të gjitha shqarimet e librave të hoxhallarëve të mëdhej, dhe gjithashtu i futi më një faqet e internetit që t'i kenë para vetes të gashmë hoxhallarët edhe për mësimit e tyre, edhe për ligjëratët e tyre, dhe për kuptimin e librave të vjetra. Pastaj, i hapi një faqet tjetër ku i grumlon të gjitha magistraturat dhe doktoraturat e pa botuara, dhe ato të botuarat, që t'i kenë studiosit para vete, edhe për studimet akademike, po edhe për përfitimet e tyre akademike. Pastaj e bëri një web faqe të katërtën për grumbulluar të gjitha ndryshimet e vjetra ku i gjente, bante kopje, do të i skenonte ato dhe i nxirrte në internet. 4 projekte, do thotë me mija, dhjetra mija, qindra mija dhe miliona faqe. Punë e palodhshme që nga mëngjesi hershëm deri lartë vonë nuk largohej për punës si që kalëtonin shok të ti, përvec se për të falë namazin dhe për të hangër bukë dhe pak pushim. Një sakrifice madhe, një mundi madhe, dhe normalisht një ashtësia kanë fillimin e vetë, kanë nëmbarimin, dhe të gjithë ata që ishin në botën e internetit dhe botën akademike të internetit, në botën e librave, e njihni këtë emër. Dhe normalisht të gjithë ata, sot kur morën vesh lajmin e djekës e ti, përfshi edhe ne, u mërzitëm dhe u pikëlluam, mirë po themi inna lillah wa inna ilaihi raji'un, të Allahu të jemi dhe taj dhe të kthehemi, Allahu atë e shpërbleft dhe më shiroft, i dhash gadat e lartë në gjennet, e shëshroft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe gjithë sahabët dhe ulemat e sinqert dhe devotshëm, e familjes si afreskov zemër më sabër dhe gajret, dhe gjithë neve në shtoft dashurin për diturin dhe shërbimin e dijes. Se dikush për neve nuk mund të bëhet hoxh, apo tjep ligjerata, apo fetfa, apo përgjigje, apo prononcime, apo sëqarime, apo këndvështrime. Mire po, ka mundësi që ti shërben hoxhallarët në përhapin e ilmit e tyre, dhe me këtë ajt fiton se vapin e tyre bashkë me ta.
Allahu Dhul-Jalal na bëftë për atyre që e duan dijen dhe shërbejnë atë dhe përhapin atë në të gjitha mënyrat e mundshme. Zotë i shpërblet, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.